Gjimnazi Sami Frashëri solidarizohet me të prekurit nga tërmeti. Ditën e sotme një grup nxënësish të këtij gjimnazi vizituan nga afër banorët e Gurbinit duke u çuar veshje dhe ushqime. Vini jashtë, jashtë kena flenj. Vetëm sot si rashi se s'kemi ne zjarr, se na këtu kena flenj. Qysh atë natë që ka ra tërmeti në 4 të mëngjesit. E kam marrë gocën batanijet e kam qitë prej është nga tristi. Çfarë dëmesh ka shtëpia? Ka plasje. Nësë mbrim mrena me të ndrejten, se dhe sot ka dhanë likunje veni, kena dalë me sekunda shi, dhura nga kena dalë jashtë. Nuk kena mundësi me po shpi vetë. Jo se zdu, për nuk kam mundësi me këtë punë që jashtë nësë mbet. Me 200.000 lekë si mërburin firmë kuzë, nuk këmë dhe. Edhe sot jam pa i gjamë mrejnë shpi. Kam bo i gjellë me patatë, sa me tonë, se s'kam kumi tardënë. Nisme e marrë prej tyre prej dy ditësh, mbylli në mjediset e shkollës nxënës, prindër dhe banorë të komunitetit përreth, duke arritur grumbullimin e ndihmave për më shumë familje në nevojë. Kjo nisme u mbështet edhe nga shkollat e arsimit nënvjeçar, si dhe nga gjimnazi Partizani. Nxënësit e kësaj nisme refuzuan të zgjidhnin organizatat apo strukturat e tjera të ngritura, por shkuan dhe prekën nga afër dhimbjen e këtyre banorëve. Do i shpime qëra? Nuk ka. Po s'ka se janë të prishur qita. Nuk ka, janë prishur qita. Janë dëmtuar, na ato po kërkojmë, po nuk ma gjenë. Nxënësit e gjimnazit Sami Frashëri dhe në bashkëpunim me gjimnazin Partizani, ndodhemi këtu sot në qytetin e Laçit për të dhuruar ndihmat nisma të cilave ka filluar që sot prej ditësh. Faktikisht nuk ka qenë ide vetëm njëri për nesh, pra nuk ka qenë organizuar vetëm nga një person, ka qenë një dëshirë pranishme të gjithë, duke marrë shkase edhe nga ngjarja që ka ndodhur ditët e fundit. Thjesht kemi gjetur atë mënyrën e duhur për të organizuar pranë ambienteve të gjimnazit Sami Frashëri, duke pranuar ndihma edhe nga disa shkolla përreth dhe qytetarët që kanë dashur të kontribuojnë dhe kanë pasur dëshirën e mirë për të bërë pjesë e kësaj nisme humane, kemi mbledhur një sasi ndihmash dhe kemi dashur që ndryshe nga disa shkolla të tjera që i kanë ndërzuar në organizata apo pranë ambienteve të tjera, kemi dashur që ne ta prekim vetë nga afër gjendjen e shkaktuar nga tërmeti dhe ta shohim vetë se si po jetojnë ta persona që u ka ndodhur kjo fatkesi. Së fundmi ata u bën thirrje të gjithëve për bashkëpunim dhe mbështetje për të kaluar të gjithë së bashku këtë situatë të tmeshme.